Nëse qëlimi i vërteti kundërshtimi të institucioneve shtetërore nga ana a partive opozitare, është asociacioni i komunave me shumit serbe. A të her, edhe ato kanë mundësi që të ule në truez dhe të draftojnë vetë statutin e këti asociacioni. Këtë fert e ka bërë shefi i grupit parlamentar të PDK-s Adem Grabovci në emisionin Republika në Tribuna Channel. Nëse opozita vërtet e ka shqecimin të kë asociacioni, le të në opozita, le të vje, le të amërë për gjithësin, për hartimin e, e statutit të asociacionit, dhe ne do të përkrohim. Të të dy përgjoni ofert opozitës që të artoj statutin për për me... Unë e besoj edhe institucionet, edhe qeveria, edhe gjithë e kanat ka dishmëri, vetëm dhe të hartojnë statutin, që kush do që ta hartoj, do tjetë i obligum të referohet kushtetutës. Mirë po grabovët ka vënd dyshime se veprimet e partive opozitare, duke thënë sa ato nuk mund të cilësohën ndryshe se sa grushtet. Do të të tentativ grushteti nga onë opozitës? Kjo është realiteti, me të cilin për përbalëm i sotë. Kjo nuk kënde një emër tjetër, pra ndaj i kemë bëjë i bëjë thiri edhe sot dhe opozitës, eja të se dialogu në qënë në zgjidhje jemi të gacim të i përbalim argumentet. Esa i përket demarkacionit, Grabovci është shprejur i bindur së PDK, nuk do në shkruante as një marveshje që dëmton Kosovën,